Familja Shpati në Shkodër është zgjuar në orët e para të mëngjesit nga një shpërthim i fuqishëm në banesën e tyre. Një sasi lëndë eksplozive është vendosur në banesën e Pëllumb Shpatit, shefi krimeve në komisariatin e Shkodrës, rreth orës 3:50 minuta në lagjen Dobraç, në periferi të Shkodrës, duke shkaktuar dëme të shumta materiale në dyer, mure dritare si dhe në automjete. Pëllumb Shpati jetonte në një vilë trekaqe së bashku me familjet e dy vëllezërve të tij. Në total në familje janë 17 antar, i pari që u prononcua për mediat ishte Gjergj Shpati, i ati i shefit të krimeve në policinë e Shkodrës. Babai u shpreh se familja e tij nuk ka konflikte dhe se sulmi ka ardhur për shkak të detyrës. I moshuari u shpreh gjithashtu se dëmet materiale janë të shumta dhe se shpërthimi ishte shumë i fuqishëm, ai kërkon nga shteti të vijonte me hetimet. Rreth orës 4 jam kanë zhumë me kom njënja të krizë, me kom dalë, kom pa shkatru me i kështu gjithë ka. Po 17 vetë, pare këtu edhe në këtë tëri familje. Po dame në dretare e dyre, në fasade, në makina, në avullin, në shini. Po shka këtë dyrë që në shkena ka presa me i kom, të që nëllë. Asë si kom ku bërë që asë sëmë ka kush. Shtetit pas mundësi me ba punë vetë me hetu, së kom gjanë. Në dëshmin e 29 vjeçarit, Pëllumb Shpati nuk ishte dhënë asnjë detaj konkret, pasi ky fundit nuk ishte asnjë dyshim se nga kush mund t'i kishte ardhur sulmi. Sidoqoftë, për Blutë e Shkodrës ka një shans për identifikimin e autorit, fal disa kamerave të sigurisë në hyrje të lagjes Dobraç.